Për ty shikus që i ke kalu pushimet verore diku, duam të të pyesim se si kanë qenë çmimet këtë vit. E për ty që akoma nuk e shku, Allahila ke mendu se sa pare me i marrë me vete. Shumë mirë. A ke vrejt ngritje të çmimeve, ose sa paraj ke marrë me vete? Ma jo shumë. Ne vim vit për vit, ma paka shumë është çmimi që ka qenë, shazlone. Mirë, shumë mirë, faleminderit. Nga jene? Këtu nga Tirana jam, kam një shtëpi këtu në Durrës edhe vim fundjavë vizitoj fëmijët. Kush është kundër ngritjes çmimeve? Absolutisht, po edhe faktikisht edhe gjendja ekonomike duke u rënduar detyron edhe biznesmenët të ngrinë çmimet, sepse në gjithë vendet e botës janë ngritur çmimet, nuk janë ngritur vetëm këtu. E tim pushimet e tua, do në më shku, a këto e konsideron pushim? Jo, do bëjt e pak pushimet vogla, muajnë tjetër, muajnë gusht. Sa para do në mi marrë me vete? Është relative, varet, shikojmë se si do jetë situata. Po kalon këto pushime? Mirë. A ke vrej diçka ndryshe prej periudhës pas pandemis? Më shumë njerëz, ndoshta nuk e di, s'më kujtohet para pandemis, po ka shumë njerëz. Po çmimet? Çmimet ka lëvizje, ka rritje normalisht. Mirë, shumë mirë. Nga je? Nga Maqedonia. Pse ke zgjedh pikërisht këtë vend? Po jena klient të rregull këtu edhe na pëlqen. Shërbimi është i mirë dhe krejt në rregull. Mirë, shumë mirë. Nga jene? Nga Tirana. Pse keni vendos marë pikrish këto? Pse jo ma larë? Pse jo? Durrës jo shumë e bukur. Sa para keni marë me veta? Vë shpenzoni shumë.
Thank you.